Qyteti italian në të cilin mund të blini shtëpi për 1 euro. Në qytetin bregdetar italian Taranto, apartamentet pushiten për vetëm 1 euro. Taranto është bërë pjesë e kësaj nisme për të rritur numrin e popullsisë që ka zbritur nga 40.000 banorë në më pak se 3.000. Kjo nisme mësohet se është bërë një stimul për rritjen e popullsisë në vend, e cila ka zbritur nga 40.000 në 3.000 banorë. Zyrtarët shpresojnë se shtëpit me çmim të lirë do të përmirësojnë imazhin e qytetit të vjetër historik që kohët e fundit është dëmtuar nga ndotja e fabrikave të çelikut. Për momentin, Taranto ka listuar vetëm 3 prona në shitje të cilat duhen rregulluar nëse vendosni të jetoni atje. Ka plane për të frenuar më të keqen e ndotjes deri në vitin 2024, strategjisë zbatimi së cilës do të kërkojë investime të mëdha.